Я что в брендаж нзит, нгрот. Полиме, айде, кто пробу? Екам пробу, Армилот. Екам пробу, хуя и малисир, та хонг, та лёчкан. Не банье, Милот. Не енан бойте, малисир. Милот. Пошендетие, пожесли кусте. Клан Косовës, në këtë mramje, kemi vendosë që unë edhe Mirani, pas asaj dorës me të dhe në kina pas, me kalu, dhe me thonë, mujën e mjaltit në bajtë të Malishevës. Inderuar, a jetu njërë, tha ju. Êshtë pak ftoftë, po, mos i që kena arsye, edhe erdhëm, kemë fest, a jemi live, a hu? Po, live jena. Se kështë i nga më provo, alo. Falënderit gjithëve, po, trajtojmë vetëm këtu në bajtë të Malishevës. Milot, kisha sugjeru me i ma shpejt se që mështë të pëtuk në ponet, që mi shi kukra të ka bu. Parica, parica. Nalë, vis të lo mikrofonin. Jem, që se keni edhe naj pyjtje tjetër? Rezia, keni naj se naj pyjtje tjetër? Fustanin e nusëri se ku e la. Në kere kam. Mirë, është i sigur, dhe më thonë që të mështë ndrydhet. Milot, unë kam edhe një pyjtje, Milot. Po. Mos i mësha shyt, shtu, ose mos kërce me kok, sepse nuk e keti këtë flakë sugurunë kështu. Unë i mbaj flakë sugurunë për faktën se njëherë kër i kam rënë me kokë, ka qenë gjysë me imbushur. Edhe një ko kam perceptuar mirë dhe kam rënë me kokë, me balë kështu. Pra ndaj që nga jo ditë mbaj frizurën kështu, Milot. Që me qa ujnë. A di që ishë mu, fërë së të më interesën që fa frizurë e kiti, stash për momente. A më interesën mu, që ishë mu nëzë, unë e pak ma shumë. Më thellë, më thellë. Nëjë, vis pak. Vis pak, hafër, ule vis pak, mërdojnë që ashtë. Ule, oh, oh, oh. Jo, valojnë nëzët koka. Uuuu, qa koka. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Edhe e shumë mila shlim, mërdojnë. Oh, oh, oh. Që edhe pak. Që dhe?